Let të protest dhe bëjmë jo për policirat politike i kena kanë quar dhe në mjerim të te iskashëm Shqipërin dhe Shqipërizat ki bëri sa një pëllëm traktatet e Londres dhe Lozanën dhe cilat vanë një kimjet dhe do kërkoj më funksionimi më të tyre. Sot jemi ndedhur për protest të fuqishme për djalin Kinjan Avrilusemit, Britan Goxha. Britan Goxha, që bashkë nga datë me ti, vanë për të luftuar dhe që liruar Kosovën nga ushtrojnën të dëtuar e sëmpër, nga serpentët që do të katareja gjatë përim të stepave të sëmpër, të cilat ushtuar, njeruar dhe masakruar Kosovën. Në këtë të bim dhe në të tjera të këtë të pasojnë këtë të bim, është i vështirë të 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 njëzën që të më danë të të bim, të bëjtë të kosto në qëtë të tonë, do kërkojnë që emri Shqipëris të vijet aty ku e ka vëndi. Pra daj kërkojmë sot nga policia shqiptare, rekolonia e gjukata që gjukoj para 5 vitës dhe la në burë, Tritan Goxhan, sot ne të protestojmë dhe të themi atyre me forcën dhe të ligjit e tonë, lirojnë i djalin, mësoni edhe nga një gjë tjetër, dhe nga grevisik, për që në tyri një lojë dhe Amerika dhe Evropa, dhe një dik mërtit, të bashkë në ndë bëndë, Serbinë në konjunkturat të tjela, kërkriua një qëmim prej Makbeti, halucinant, këtë përgosin Shqiptarë. Ka një kërkoj lirimin e me një hershëm nga qeveria dhe struktura shqiptare për Britan Goxha. Do jetë gjëja me mirë që këta ta bëjmë sa më shpejt të më pasoj. Guçaka, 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 Guçaka. Po shumë të duhet të përpërën të parë, në shakë se i dhe. Shumë të shakë se i dhe. Në të rëmë në e ushë të rëmë, në hapë, në kanarë e shumë të rëmë, në shumë të rëmë, në kanarë të të rëmë, në të rëmë të të rëmë, në të rëmë të rëmë. Dërimi i tripari kështë i kushë, në duhet, punohet në këtëritim një vetëm demonstrata tonat edhe dy qitërit tona, qëveria e Kosovës dhe qëveria e Shqipëris dhe të aktivizohen ndërkohë dhe atmosfera në bulevar të para të menë të qëvirtën e Tiranës. Në zhëllupa e Tiranës e të bërështë. Në zhëllupa e Tiranës të si shumë në paramantë të në Europa dhe në të ishë në të në të bërështë. Ko në kran tjetër atmosfera e ndeshjes, policia në pranit të shtuar. Dhe këtë të zhjuhet protesta për ushtarën e Lidhës. Andaj në kështë e këllus në elektorës të gjitha të në papriota dhe të këllus lisa, në sot i dhush në jetë të është rrënë të në nështë. Ndërkohë, Dani. Andaj, o e shua për shrasë në të shakë për shrasë të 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 në e shakë për shrasë të të në kësën të. Të kërë ndërinë, të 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 të
Nu, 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 nu,